Zonja Sanie, si e kujtoni atë momente, si e përjetuat këtë lajm që morat atë ditë? Një herë dyshta më ju thonë faleminderit për ftesën që i keni bërë për neve. Faleminderit. Edhe për mua ka qenë një rast shumë i rëndë, shumë i vështirë. Se unë kam qenë musafir si ka ona prindve, të mirë si ka ona prindve të Deliu. Edhe kam përjetu shumë vështirë. Edhe në ato momente më ka ardhur dyqysh sikur se i thash mos shko se tash ti është koha për drejt, ai shkoj me të madhe. Derisa e morte shtëpia vetëm kur beni, fillova me shku në atona që një datë krisëm, duke ezë në atona kur përsha, po thojnë avë gendritin e kanë vëra gendritin, po nuk i disha sa është e sigurt, prap të ezë kur shkova përsha veç atë gendritin ishën të ishtin autoblind, për me që dejnë vëndësim, ushtari kishë fillu më shkarradhik për toke, edhe një ke gjithin e vetë që e ka më shumë kërë, shumë një ke kërë. Në të momente, mu nuk u vlen mu afrëm të djali se ish ushtar shumë aty dhe vazhdoj ke, prap jeta po vazhdoj, po do të më bajtu u shka me dhe. Zënja Sanie, më pasë, qëfar ndodhi ju, takuat mu ushtarin, patët një bised me të? Jo, në ato momente jo nuk u më kalon se unë jam kon në Slatin të prind të minë, se Ibrahim Jakupi Slatin të pri unë kon, po a jollo kon të lujtë me të minë të shkolla tje, ushtar tjerë ka pasë. Po... Më vonu, takuat më ushtarin pas shumë kohë, gjeni takuar? Jo, ma... Qa të që i unë, ka vonë. Dhe të thotë se kër me lëndru neve na shku të në Bonstë, dhe kemë ofër aty 4-5 km kemë Bonstë, dhe në ofër kompi në Bonstë të Amerikanëve që është, dhe ata jenë mundu me gjitha forësa që kanë posë mundësi, dhe të thotë, edhe ata në kanë vendus me një objekt, në prezencën e ushtarëve të aty në përkëthys dhe një ndërmatë mëndaj që kanë qenë komandantët kanë jetë me neve aty, dhe më thonë nga ora në 2, deri ora në 5 aty këna qenë bunë, dhe më thonë të nga këshillue, të nga sugjeruhe, të nga dëgjysh, të nga njëftu, më danë nga dore se jenë ato mundu, si të konë mundësi, si të është e me vëshme, ku të në shtetet e Evropës këna me quë ose në Amerika, kështu kështë e smutër sene. Dan nga dalë e pomë se gjendjen mund, nuk e këna po djonin aty, kjo ka qenë spital, ka egzistu, dhe na i kumëtumë, në fund djonin nuk ka mundësi ma te, përshka këna mundë ke bo, dhe të pja ti momente, ura në 5 në bramje ka qenë, këna shku me ata ushtor, këna shku në spital, aty ofër, në kamp që jemi, dhe këna po djonin, e këna morë djonin, pja ti momente, në dur të me këna morë me kirit atyne, dhe thonë që kanë qenë, në kanë përcjel të shtipia ju në me shumë kjerë, dhe më thonë me dhimbje, skjozën farë dhimbje kanë posa, ata kena shumë shpip, dhe të nejse të shvërros kja.